kaos dhe radhë për regjistrimin e fëmijëve në kopshtet publike të Tiranës. Këtë fillim shtatori, prindrit kanë lënë çdo punë tjetër vetëm për t'i siguruar fëmijës një vend në kopshtet e pakta të kryeqytetit. Edhe pse brenda pak orësh numri të regjistruarve kaloi kufirin e normales, prindrit këmbgulnin të shënonin emrin, pa llogaritur mbi ngarkesën. Te 18 apo është mbushur numri, thotë është 100 ka kaluar, edhe nuk bëhen më pranime. E regjistruam se kemi vend tjetër ku ta çojmë. Në privat mund ta çoni? Jo, nuk kemi kushte për privat. Mbyllja e 8 kopshteve për rikonstruksion ka krijuar pak kënaqësi të prindërve për shkak të lëvizjes nga njëra zonë tjetrën. Ku ta regjistrojnë? Në qiell. Pse? E po se nuk ka vend e janë zonë. Ku do ta çosh fëmijën? Nuk e di, më drejtuan në mall të dajtit. Po mundohemi të ruajmë një numër prej 40, maksimumi 45 fëmijë për grup, për kopshtet e mbi ngarkuara. Por po hasim vështirësi me preferencat e prindërve. Synimi ynë është që fëmijët të regjistrohen në zonën ku banojnë dhe jo ku punojnë prindrit. Në kopshtet më të lakmuara për shkak të infrastrukturës dhe stafit, numri fëmijëve të regjistruar i kaloi 150. Ndodhemi në kopshtin 43, pranë zonës së 21 dhjetorit. Fluksi i madh i kërkesave nga prindrit ka mbytur regjistrimet që në ditën e parë të procesit, por jo vetëm kaq. Këtë vit shkollor, në këtë godinë, do të jenë dy kopshte, ai ekzistues, pra 43-shi, dhe kopshti 17 i cili është në rikonstruksion. Fëmijët e kopshtit 17 janë vendosur në palestrën e kopshtit pritës. Dhe siç duket nga pamjet, fëmijët e kopshtit 17 tashmë janë në orarin e gjumit. Edhe pse kopshtet u mbipopulluan që ditën e parë të regjistrimeve, procesi zyrtarisht vijon deri në datën 10 shtator. Tirana aktualisht ka në funksion vetëm 34 kopshte publik, të cilët parashikohet që këtë vit shkollor të presin 6500 fëmijë.